Ai personazhi do vi tani, të ka shumë qejf ty. Oh. Mua më ka futur në siklet. Pse? Po, ta them unë pse. Vjen përpara jush, Skifteri! Që të bo, e, o shkifte, e! Se ke si dhe si gërthit si puldete, ore! O e ne! Ku je, or, ku Se je? të bo, e, mashallah, e, e! Del në ziro kalasi, del nga në ziro kalasi, e, as vjesorër! Pse? As vjesorër! Jo, pse As vjesorër! Për qatë në vizor, o vlla? A për të robi me Sazanin, are, sa me thënë? Shiko, mos ma shaj Salsano se është koleg e ka mik, lutem shumë. Po vre si e ti, e ti do të me dal me prezentu në me nej Bugatti më krah, re, sa me thënë, e, e ma balla se s'kam pru gjote. Po pra, se ti S'kam pru nuk gjote. vjen duar bosh asnjëherë. Nuk vjen asnjëherë dur bosh, unë në kur vi dur bosh, prap dur plot re, re. Sa po. me thënë. Më fal po. se s'kam pru gjë se i kisha pru i kap se flokë Sazanit, po se i hiku, sa me ta thonë, e. O se më ka ndodhë shkët javë, Qatë re. ka ndodhë, më qatë ka ndodhë? O se më ka ndodhë, re. Qatë ka ndodhë, më burr? Se më ka ndodhë. Kapën e të kapën, mos e diskuto. O nena skiftera, jo ordinera, re, ku kapen skiftera ta, re, o janet. Mas ne, unë jam i pastër, re, Po. ma impliku më shefi komisariatit se sa mua, re. Se me thënë, shkova Milano shkët javë, Oh. e në hypa për tubim këtë katër. Po. Po, hyna mrena, re, e në kur vrejën, fillova të marrë të bizhuteri ora kasafortën, kur shofën ke dhoma gjumit, ishte shtrej zoti shpejs natën të fjetë gjumë. E në shkosha e kilikosha ke kamë. Po, asja gallata, O, re. skifter. Har. Po pse e kudulisje, o vlla? Ua, Sazan, o të e ne, ti kur del më sken, a improvizon e herë për gallat? Po pa tjetër më edhe ndodh, Po në sigurisht. relacion të improvizojmë ka herë në gjë për gallatër, ti, e, sa me thanë, re. Ua, bos, Qa ndodhi pastaj? sa me thanë, bos, mas ne dona ke balkoni, kisha marrë gjonat, sa dosha me zbrit, ku shofun poshtë balkonit e poshtë pallatit, ishin mledh gjithë ata robër, re. Të kapën e? Sa më kapën e, sa me bo, fishkleta e në dhashi fjalim, se të sipër. Po se e thuar, hyna mrena, se s'kisha me bo, ka me dal. Kur vrejun se të ke dhoma, ke kuzhina, ishin i palë roba karabinjersh. Oh. Ishin robat e zotit shpajs, ishte karabinjer. I ti mor, i ti vesh. Si i veshe, mo? Në fillim pantallonat, mas nej mishën, mas nej gjaketën, i vesha, re. Se i vesha, isha vesh si karabinjer, dola në korridor, pash pasqyrë, pash veten, në polic, thash policia. Thashin e Instinkti, re, instinkti. Mas nej shkova për balkoni, e në tu zbrit. Deri më ka dytë zbrita, thash, o skifter, po ti e polic, se pse zbret për balkoni? E një herë, e një herë, hypa prap se të sipër, e në hapa derën, dole për derë. Se dole për derë, më ka të parë, kur gërthiti njona, ladro, ladro, pff, prap me vrapon, re. Thash, o skifter, po të je polici, ku të shkoa, re. E nëse të eni, thash asaj, cosa sei, thash që asaj italianes, se un ladro nella casa lì, tha, re. A di se i natë mërdhë, re. Pse ti? Pse Po ti? di se i natë më hiku trunjë. Nga që ishe polic, prandaj. Se policë, thash, kush është ky legend si bothyrje më lagje teme, thash, re. Më zonë teme, re. Sa tho, se të thanë, e, do të zbatosh atë detyrën, e si isha vesh Po, si policë, do se ushtrosh më mbuloshin. profesionin tënd, normale. Po, e në shkova, si aty ke pallati si kisha vjellun, unë i kisha qenë kat katër, ky më kat dytër, të vjell në kat dytër. E në i të shku, si aty i rash derës, më shkel, më thash, policia, pff, me vrapën e vetë. O, skifter, po ti polici, thash vetës, re. Thash, per la chiesa di lasci siete arrestati, thash, re. Per la chiesa di Laggi dhe Pu, pu, ku shofun dy veta që të mrejnë të dy durt nel. Oh. Ja, buka, e. Kur ja poni njoni, o skifter, ti e? Kush ishte, mo? Kush ishte? A? Kush ishte? Kishte qenë çuni gjajtë, re. Kishte qenë bashkë me i marokenër. I thash, në është çuni gjajtë, thash, o legener. Është vjesorër, është vjesor, i thash, Pse zor, mo? Pse ti vinte zor aty? Pa vjell robi me marokenin, po ti m'ke mu i thashë, re, si, si me marokenin mrena. Tha, ua skifter, tha, marokeni do 100 euro, ti do gjymsën e zjonave, tha, re. Se i pa pa më se i quni gjejtë të më. Ka vra komin e në hyje vjell me paterica, prapë s'ka burrë në me kap se hec me katër kome, re, e. Se me thanë, e. O Janido, e. A se do për i dasëm leste? Oh, unë nuk dal dasme, po vlla. Se do për i dasëm les? Po nuk dal, pra po të them për dasëm. Kush martohet, e re? A di se do për i dasëm lesër? Shiko, unë thash që nuk dal, të betoj Po nuk ne dal. unë nuk dilsha me vjell, po kur kap që ka 10.000 euro më natë, filloj të marrë qef, re. Po ndryshoka puna, ndryshoka. Po, po, Shiko, se ha. ti je profesionist edhe ke hyrë në shumë shtëpi. Po, Ne këtu në Shqipëri kemi dy shtëpi shumë të famshme. po. Njëra është shtëpia e Big Brotherit dhe tjetra është ajo shtëpia atje. Po ku me hyre, ke shpia Big Brother s'kan me horë, s'jam me marrë. Atëre Kur hyn si këti ishtuar, ti e një herë si i mora pllumat, ja shova më lesh, erdhën pllumat plot në tillon, plum. Erdhën pllumat plot në Tiranë, a re. Se me thënë. Na na, re. Atëre po hym brenda bashk. Hyme, dalim për lesh bashkë, ne? Ramadan Kapsa! Ramadanin zgjator.